Një tragedi e vërtet ndodhi në qytetin e Fierit të premte në 7 janarit. Noa, një vogulusht 3 vjeçar, humbi jetën tragjikisht në kopshtin Flatrat e Diez. Djali i vogël shkoi pa shenja jete në spital. Edukatorja e tij, Rudina B, deklaroi se ishte mbytur me lidhse në gjupit të tij. Një version që nuk u besua nga prindrit e të voglit, Arvjolit dhe Donaldës, në një intervist për Shqipëria Live. Vendin gjarjes ku ka ndodhur, si pas tyre, nuk ishte kamrë. Ne nuk kemi të bindur gjithë me të distancaj të voglë që mund këndodhë me qojnë. Shë një kapse roba që... Unë kam kapur me dorë. E kapa me dorë, vetëm pak, dhe ajo u këput. Noa ishte gjatë, me gjatë sa ajo varsja që ishte atje. Dhe unë nuk e besoj kur që quni tjetë varur atje. Ata nuk po më tregojnë vërtetën fare. Çfarë ka pasur veshur e ditë djali? Noa ka pasur veshur një bluze me zinxhir, po me kapuç, pa lise. Dhe e ka pasur shumë larg nga fyti. Shumë larg nga fyti, sa i nuk i doron dot gjërat që ishin të ngushta. Ekspertiza ka nxjerr rezultatin se 3 vjeçari është mbytur me zinxhirin e xhupit të tij. Ministria e Arsimit i ka hequr licencën kopshtit në Fier, me arsye se kishte regjistruar dhe pranuar fëmijë në kopësht mbi numrin e lejuar të fëmijëve për grup, duke sjellë si pasojë mungesën e përkujdesjes së nevojshme. Por, a mund të ishte parandaluar kjo tragedi nëse institucionet përkatëse do kishin bërë kontrole të herpashershme?